Jemi në kopshin Beptusha, është një nga ndërhyrjet, po bëjmë në vazhdim të ndërhyrjen për kopshe që bashkia po bën në reformimin e gjithë sistemit infrastrukturës për kopshet dhe për çerdhet. Sot kemi ndaluar te Beptusha, që është një nga kopshet më të mëdha të Shkodrës, janë rreth 150.000 kopshte dhe çerdhe. Është një transformim komplet i gjithë këtij kopshti, do të thoja, që është në zemër të Shkodrës, infrastrukturës jo vetëm brenda saj, po edhe të gjithë infrastrukturës ndihmëse për lodrat e fëmijëve të parkut. Jam i kënaqur me punimet deri tani, do ta falenderoj firmën edhe njëkohësisht ekipin e bashkisë që po e ndjek nga afër punimet. Janë punime cilësore, është një standard krejt i ri, po vendosim një standard që nuk ka qenë kurrë në qytet, por me kënaqësi më të madhe, nuk ka investim më të mirë, më të bukur dhe më me dashuri që ne e bëjmë për fëmijët. Një nga problemet që ka pas kopshti dhe që kena edhe nga prindrit është që pjesa e infrastrukturës përpara se me në kopsht, gjithë sheshi përpara është kërkuar edhe nga banorët e pallateve, ne do të ndërhyjmë bashkë me kompaninë, kemi rënë dakord që sistemet dhe pjesën përpara të infrastrukturës. Kështu që gjithë ky kënd i fëmijëve do të shoqërohet edhe me një përmirësim të infrastrukturës mes pallateve në funksion të kopshtit, po dhe në funksion të banorëve. Mendoj që është një nga punët më të bukura që po bëjmë në qytet.